Një operacion i gjerë ushtarak detar i Shteteve të Bashkuara ka nisur në rajonin e Amerikës Latine, duke rikthyer praninë e fuqishme amerikane në ujërat e Panamas pas më shumë se gjysmë shekulli. Anija luftarake USS Gridley është ankoruar në portin Amador në Panama City, ndërsa aeroplan mbajtëse gjigande USS Nimitz qëndron në det të hapur në kuadër të operacionit Southern Seas 2026. Autoritetet amerikane e cilësojnë këtë mision si një përpjekje të përbashkët me vendet partnere për të luftuar trafikun e drogës dhe për të forcuar sigurinë në rajon. Ambasadori SBA në Panama, Kevin Cabrera, theksoi se bashkëpunimi me Panaman është kyç për ruajtjen e rendit dhe ligjit. Nga ana tjetër, ministri i sigurisë së Panamas bëri të ditur se ky është vetëm një nga dalesat e flotës amerikane, e cila do të vijojë më tej në disa vende të Amerikës së Jugut, përfshirë Perun, Kilin, Argjentinën dhe Brazilin. Edhe drejtuesit ushtarak amerikan e konsiderojnë këtë vizitë si një hap të rëndësishëm për rritjen e bashkëpunimit dhe stabilitetit në kontinentin amerikan. Operacioni Southern Seas 2026 është pjesë e një serie stërvitjesh të nisura që prej vitit 2007 dhe përfshin bashkëpunim me disa vende në rajon, nga Meksika deri në Uruguay. Ndërkohë, aeroplan mbajtësia USS Nimitz, një nga më të mëdhat në botë, vazhdon të jetë në shërbim edhe për disa vite të tjera. Për shkak të përmasave së saj të mëdha, ajo nuk mund të kalojë përmes kanalit të Panamas, duke ndjekur një rrugë alternative përreth kontinentit.